Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Mjekët të zbulojnë të vërtetën konsumoni djath të bardë dhe thoni lam të mirë kërtyrës të mundjeve. Kush nuk e do djathin, shqiptarët e konsumojnë shumë. Një fet djathi është ndëronë dhe salatën apo vaktin më të mërzicëm në një gëstit të shishme. Djathi edhe në të kaluarën ka qënë një nga produkte të bulmetit më të rekomanduar nga mjekët për shkak të vlerave shëndetësore që a i ka. Por a i kishit menduar ndo njëherë se kur është koha më e mirë për t'i marrë të gjitha vlerat e ti. Duke që nësër është një produkt që konsumohet gjerë, nuk është menduar gjatë se në cilin vakt djathi ka potencialin e ti më të mathë. Si pas të dimeve është vakti më i përshtachëm ko trupi unë përfiton më shumë nga blerat e djathit të bardhë. Këtu do të gjeni arsyet përse djathi i bardhë duhet të konsumohet në mëngjes, është shumë i thjesht për të tretur. Djathi i bardhë është produkti i bulmetit që organismi unë e tret më letë. fal strukturës të tjenë, zimat e stomaku të arrin të ashpërbëjnë shumë shpejt dhe në të një të mko, lehtësohet edhe përthithja mineraleve që a i përmban. Një vlerë tjetër është e duke qënë se ka veti anti-inflamatore, a i ndimon shumë tretin e të gjithë personave që janë intolerantë ndaj produkteve të bulmetit. Ka përqindi më të ullë të indyrës, Djathi i bardh ka 21 gram i për qdo 100 gram, duke e quar këtë produkt në shkallën më të lartë të klasifikimi të ushqimeve mirë bërse. Nëse këtë djath konsumojt në mëngjes nga personat që kanë probleme me kolesterolin, a i ndimo në ruajti në një ekulibri të shëndechëm të përtitis dhe indyrës edhe gjatë ditës, një burimi mirë i proteinës, Përveç sasisë konsiderueshme të kalciumit, djathi i bardhë përmban edhe proteina të gjithë ekspertët dhe mjekët këshilojnë këdo, që mëngjesin të pasturojnë me sa më shumë proteina. Nga njëra anë, ato i hapin organismi tonë më shumë energji gjatë ditës dhe nga anë atjetër, janë një të sore për shëndetin e muskujve. Plot me vitamina Djathi i bardë është i pastor me vitaminat më të rëndësishme si që janë bëgjasht, vitamina A dhe fosfori. Vitamina B6 ka një funksion thelbësor për metabolizmin dhe formimin e qelisave të reja. Ndërko, vitamina A fala antioksidantëve që përmban lufton të gjitha radikalit e lira. Fosfori, i fundit në radhë por jo nga rëndësia, është një mineral që gjendit në se cilën qelis të organismit tonë. A, shtë në në kalcumin, a i ndimon të makun të ruaj e kulibri në aciditetit, në bashkëve pri me kalciumin, a i rigeneron dhe ndërton që lizat kockore për rritjen dhe je gjatsin e organismit. Këto vitamina dhe minerale nëse konsumohen në mëngjes, a rrin të ruen në organizëm dhe kryen funksionin e tyre për gjatë gjithë ditës. Një probiotik fantastik. Djathi i bardë është produkt ideal për shëndetin e aparatit tretës, a i përmban një numër të lartë probiotikës të cilë ndikojnë në përmjërsimin e funksioneve të stomakut por jo vetëm, ndimon në shëndetin e kockave. Duke qënë se djathi i bardë prodhojnë nga qomështi lopës, deles apo disë është burimi mëj mirë i kalciumit dhe kaliumit, Nësa i konsumohet në mëngjes, trupi përfiton nivellet e dura të këtyre mineraleve. Djathi është një nga produktet më të preferuarat të shqiptarve që konsumohet masivisht. Këto e thot një analize 5 të mbëdhjet studimeve të ndryshme shkencore, birolin e djathit kundër problemeve të zemrës. Rëth 30% e qumshti të prodhuar në Shqipri përdoret për prodhimin e plot 13.000 tonëve djath. Djathi përmban disa ushqyës të rëndësishëm për shëndetin. Si që janë kalciumi, zinku dhe vitamina ta dhe B12. Djathi është i pasur në indyrna të ngopura, ndaj diri më sot besohej se rristë nivelin e kolesterolit dhe rezikun e sëmundjeve të zemrës por studimet sugërojnë se këj produkt luan në rol mbrojtës për shëndetin kardiovaskular. Të gjitha studimet e analizuar ambi këtë qështje plotësojnë të dhënat e plot 200 minjërësve. Ushyria e tyre monitorua nga shkencëtarët për më shumë se 10 vjetë. Të dhënat të reguan se njërzi që konsumojnë djathë regullishë ishin 18% më pak të rezikuar nga sëmundjet kardiovaskulare. Ata ishin 14% më pak të rezikuar nga sëmundjet koronare dhe 10% më pak të rezikuar nga ishemija. Djafi është një nga ushimet më më shumë vlerë dhe është një burimi mirë proteinash, kalciumi, vitaminash dhe mineralesh, Kras shëndetit të zemrës, konsumi i djathin dimon dhe në forcimin e kockave dhe ullë rezikun nga osteoporoza. Efektet e djathit janë të dobishme edhe për hipertensionin dhe shëndetin e dhëmbëve gjithashtu. Kjo pasi kontribon në mbajtjen e dhëmbëve të for dhe të shëndechëm. Djathit përmban sasi të më të vitaminës dhe kolinës. Në përmbajtjen e ti ka gjithashtu, përmbajtet të vitaminës E, vitaminës K, riboflavinës, vitamin B6, folat, vitamin B12, acid pantotenik dhe betain. Djathi është i pasur me indyrna dhe kjo mund të bëja të të duket një ushimi pas shëndechëm. Ka shumë varjecone të djathit të cilat për shumë kota shmë, janë cilësuar si jo shumë të dobishme për trupin. Me gjithës si një nën produkt i qumshtit edhe djathi është një probiotik i shkëlqyër, i pasur me shumë minerale. Studime të reja kanë këthyre fashen përsa i përket konsumimit të djathit. Studiuesit në Kanada të regojnë se kjo ushqim mund të ndikoj në regullimin e sheqerit në gjak. Kresisht këshillohet për para diabetikët të cilët kam një nivel të ullët i ndyrnash në trupë. Ekspertës të se ngrënja e njësasie diathi në ditë mund të përmirësoj shëndetin kardiovaskular apo diabetin. Gjatë studimit të vure se enzimat të djathit dhe produkteve të bulmetit ndimoni në prodimin e fosfolipideve. Gjithashtu, ndimon edhe në stabilizimin e nivelit të insulinës. Me gjithë se zakonisht rekomandohet konsumimi i djatrave me pak i ndyrë në këtë rast, nuk ka rëndësi loj i ti. mund të zhjith një djathin që preferoni dhe të përfitoni të gjitha vlerat minerale që ndimoj në stabilizimin e sheqerit. Një tjetër studim rreth djathit u përfshim më shumë se 200.000 persona dhe kjo studim të regoj se konsumimi djathit gjdo dit ndimon në të mirë të shëndetit të individëve. Personat të cilët konsumuan një sasi të vogël djati që do dit, patën një risk më të vogël përsa ju përket së mundjeve kardiovaskulare dhe atakeve në zemër. Të dhënat për këtë studim, që u morën për një periud dhe djetë vjeqare, të reguan akoma dhe më shumë për rëndëstin e djathit në organismin e njërzve. Sa djath duhet që të konsumoni? Ekspertët rekomandojnë që ju të konsumoni rre 20 gram djath në dit, por të regohuni gjithmon të kujdeshëm ta konsumonia të të freskët. Djath ishtë gjithashtu i pasur në probiotik që ndimojnë në forcimin e sistemit immunitarë. Qelë si për një test të shëndechme është sigurisht ngrënja e shëndechme dhe e pasurë, Edhe në rastin e konsumimit të djathit, një mund të zgjithni që ta konsumoni atë, si qdo ushim tjetër të kombinuar me shumë perime. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë qdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nësi keni dëgjuar dhe pëlqyra to. Faleminderit që e pat video tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!